Nuk është lajm i mirë vetëm për demokratët e ne, këtë duhet ta themi. Ky është një lajm i mirë për gjithë shqiptarët dhe partitë të caktuara që operojnë në Shqipëri, por jo vetëm, pra do doja ta shtrij edhe më tej, edhe në Kosovë apo jo, edhe në Maqedoninë e Veriut apo në Malzi, pra këto shtete sepse banojnë shqiptar. Unë mendoj që kjo është shumë e rëndësishme si proces. Është një model amerikan, një model i pakontestueshëm. E kemi parë shumë mirë që kanë ikur figura të rëndësishme, duhet thënë politike, të cilat sigurisht kanë pasur marrëdhënie të caktuara me bazën dhe kemi parë ato lloj rezultatesh. Kanë ikur rreth 4 vite më parë. Jo, ka nikur në këtë proces tani. Në këtë proces pra, tani, shumica kandidatëve disa... të propozuar, të paktën deri më sot në Mosgaboj, në gjitha qarqe aty ku është votuar, kandidatët të cilët kanë qenë në listë, janë votuar në blok dhe do t'i ngelet prap asaj jo, nuk është e vërtet, ati komisioni nuk është e vërtet. Që ngrit fillimisht në Partinë Demokratike jo, sepse, për të seleksionuar edhe njërë. Unë jam djegës shumë i vëmendshëm i këtyre zhvillimeve dhe qëndroj çdo ditë në kontakt me njerëz të caktuar. Kemi pasur të skualifikuar në Kukës, në Tropoj, kemi pasur të skualifikuar në Belç, në Cerrik, në Peqin, kemi pasur të skualifikuar në Vaun e Dejës, edhe në disa deg të tjera, mfal, të Partisë Demokratike, që jo se këto figura nuk bëjnë, kuptoni drejt, po kjo tregon që aty ka pasur garë dhe demokratët kanë ditur të zgjedhin, kanë ditur të reagojnë pikërisht me fuqin që i ka dhënë në këtë rast, po themi, kryetari i opozitës, zoti Lulzim Basha, i cili e futi këtë risi në partinë e tij. Është shumë e rrezikshme kjo ne.